Nisot procesi i provimeve të maturës shtetërore dhe Ornela Joti është e pozicionuar në një prej gjimnazeve të krye qytetit. Ornela, mirëmëngjes. Cili është provimi i parë për maturantët ditën e sotme dhe çfarë u vure që para nisjes së tij? Përshëndetje Rion, sot është një ditë e veçantë, le të themi, për 34.000 maturantë që do t'i nënshtrojnë procesit të maturës shtetërore. Gjua e huaj, siç është bërë tashmë traditë, është provimi i parë që hap, le të themi, si parin e provimeve për të gjithë maturantët në mbar vendin. Kanë hyrë që në orët e para të mëngjesit dhe ndoshta tashmë na ndaj vetëm 20 minuta erion nga hapja e tezës në të gjithë vendin njëkohësisht. Në orën 10 fillon zyrtarisht provimi i parë i maturës shtetërore, i cili është ai për gjuhën e huaj. Në fakt janë 4 gjuhë të huaja, 4 gjuhë të para të huaja që mund të zgjidhen nga maturantët, por kryesisht dominon gjuha e huaj ajo angleze që pjesa më e madhe maturantëve kanë zgjedhur për të dhënë, le të themi, testin e parë të provimit sa i përket njohurive në një nga gjuhët e huaja që janë prioritare, pasi dihet që tashmë që nga klasa e 5 nxënësit fillojnë dhe kanë dy gjuhë të huaja, një të parë edhe gjuha e dytë e huaj që në varësi të preferencave të tyre. Ajo që duhet thënë Erion është që ky është i dyti vit që maturantët e zhvillojnë në kushtet pazakonta me rregullat e pandemisë anti-Covid. Janë mbledhur që në orët e para të mëngjesit çdo maturant në qendrat e provimit, pra në shkollat ku ata janë, sigurisht janë të ndarë nga mësuesit e shkollave dhe administratorët e provimit në 15 maturant në çdo klasë me distancë nga njëri tjetri. Nuk do të lejohet sigurisht krahas maskës që është e detyrueshme në ambientet e brendshme edhe alkoolit, maturantët nuk lejojnë që të mbajnë telefonin me vete në mënyrë kategorike, pasi kjo do t'i përjashtojë ata nga provimi. Duhet të kenë vetëm një makinë llogarice për të bërë kalkulimet, por që ditën e sotme në fakt nuk ju nevojitet, dhe sigurisht edhe sirolapsin. Kartën e identitetit ose pasaportën, dhe në orën 10 fillojnë zyrtarisht 34.000 maturantë në shtrohen këtij provimi të parë. Ornela, përveç se masave të zakonshme që ndodhë në gjdo provim të maturës, shto këtu edhe faktin e pandemisë, si kurse përmende ti distancën apo higjenën e maskat, qëpar ndryshon përsa i takon sistemi të provimeve, duke pasur parasysh që jo vetëm si vjetë, por edhe vjetë, procesi mësimor gjithashtu ka qeni cunguar në përshkolla? Është e vërtet Erion, në fakt ka një ndryshim nga viti kaluar, edhe pse maturantët kanë prekur, le themi, kemi pasur dy breza të maturantëve që në kushtet e pandemisë kanë zhvilluar provimin, ndryshe nga një vit më parë për shkak edhe të situatës e rënduar dhe karantinës gati 3 mujore që zhvilloi mbar popullsia, përfshi këtu edhe situatën e vështirë në shkolla ku u përjashtua, le themi, nga programi testeve dhe provimeve një pjesë e programit mësimor. Këtë vit nuk do të ketë asnjë reduktim të programit mësimor. Edhe pse maturantët thuajse gjatë gjithë vitit e kanë zhvilluar mësimin online, kryesisht në Tiranë apo në bashkitë që kanë qenë realisht më të rrezikuara dhe zona të nxehta sa i përket përhapjes së COVID-19, Ministria e Arsimit ka vendosur që këtë vit të mos ketë asnjë reduktim të ndonjë teme apo programi mësimor. Çdo temë dhe pjesë e programit mësimor që nxënësit e marrin në tekstet e tyre do të jetë pyetje në provim. Por sigurisht është më herët maturantët janë njohur, siç është bërë tashmë traditë, dhe me programin orientues të tyre para se t'i nënshtrohen në testeve të provimeve të maturës shtetërore. Ajo që ndryshon këtë vit është që Ministria ka vendosur të rikthejë eset, ka vendosur të rikthejë pyetjet me zhvillim, që ndryshe nga një vit më parë, siç e theksova Arione, dhe për shkak të situatës së vështirë nga pandemia, kishin vetëm pyetje me alternativa, ku nxënësit duhet t'i jepnin përgjigje të gjitha pyetjeve dhe më pas sigurisht të largoheshin nën kushte dhe protokolle strikte të pandemisë. Këtë vit, në 2 orë e gjysmë provim, të gjithë maturantët, krahas 20 pyetjeve që do t'i nënshtrohen me alternativa, do të kenë edhe 30 pyetje me zhvillim. Ajo që është karakteristike në gjuhën e huaj dhe në gjuhën shqipe dhe letërsi, është rikthyer edhe eseja që ka pikë të konsiderueshme sa i përket vlerësimit në tek maturantët. Por duhet thënë që një maturant që të marrë një notë kaluese duhet kaloj Erion pragun prej 25% të pikëve nga 60 pikë që është totali. Dhe praktikisht përsa i takon edhe vështirësisë të testit, ndoshta do duhet të presim mes ditën që të dëgjojmë vetë opinionin e tyre, Ornela, por kujtojmë që ky është provimi i parë i këtij procesi të maturës shtetërore. Cilat janë provimet e radhës?
Nëse Rion do të flisni për shkallën e vështirësisë, sigurisht maturantët sa herë që dalin nga provimi në varësi edhe të niveleve të tyre kanë shprehjen edhe opinionet. Kryesisht ata që janë nxënës shumë të mirë thonë që teza ka qenë e thjeshtë, ata që janë të nivelit mesatar, domethënë opinionet e maturantëve Rion në fakt janë të ndryshme referuar edhe niveleve, sepse në fakt edhe teza e provimit thuajse çdo vit, por referuar edhe traditës së viteve të fundit, nga Ministria e Arsimit dhe nga specialistët, artohet e shkallëzuar. Nuk ka një test të nivelit mesatar, por është i shkallëzuar sipas niveleve. Çdo nxënës mund ta gjejë veten aty sa i përket nivelit të tij. Sigurisht ai i nivelit mesatar mund të arrijë deri tek pyetjet që mund të zhvillojë vet, por nuk mund të arrijë ndoshta tek pyetjet që bëjnë diferencën mes nëntës edhe notës 10, pasi kjo është për një kategori më cilësore të nxënësve. Ndërkohë, Rion, duhet thënë që sot në 3 qershor zhvillohet testi anglishtes, ndërkohë që kemi edhe provime të tjera, do të jetë testi i gjuhës shqipe, gjuhës amtare dhe letërsisë, i cili është në datën 7, më pas në 11 qershor është matematika dhe përmbyllet gjithë procesi maturës shtetërore në 15 qershor, ndërkohë që procesi maturës shtetërore doja theksoja Rion që nuk është vetëm i rëndësishëm në përmbylljen e shkollës mesme, por është edhe procesi që hyn procesi hyrës dhe aplikues për në universitete. Për mes notave të maturës shtetërore dhe kalkulimeve apo koeficientve që kanë shpalur universitetet, maturantët nga shkolla e mesme, për mes aplikimit, shkojnë në degët që ata preferojnë apo orientimi që ata do të bëjnë më pas në formularët që do të dalin javë më vonë nga qendra e arsimore e Ministrisë Arsimit. Nuk besoj se mbeti detaj pa u thënë në këtë ditë parë të provimeve të maturës shtetërore. Na mbetet vetëm t'ju urojmë shumë suksese të gjithë maturantëve. Ndërkohë, Ornela, faleminderit ty për informacionet që na përcollet.